Po, procesi i votimit, pyetja në rastin konkret bëhet fjalë për mënyrën si votova unë. Po. Shumë i qetë, shumë okay. Çfarë mesazhi keni për gjithë votuesit e Bashkisë së Matit sot? Atëherë mesazhet ju kem thënë gjatë gjithë periudhës zgjedhore, mesazhi im për popullin e Matit sot është për një drejtim të ri. Për një ndryshim të mënyrës se si është qeverisur Bashkia e Matit. Dhe atë e kam thënë nëpërmjet gjatë gjithë fushatës sime elektorale, e them dhe sot dhe mesazhi im për matjanët, dilni nga shtëpia e votimit, votoni për ndryshimin. A ka pasur ka qenë pak e ulët. Keni mesazh për Shqipëria po tkurret çdo ditë. Ne s'kemi ku t'i marrin njerëzit. Këta janë po braktiset çdo ditë. Kjo nuk është faji im si kandidat sot, por është faji i keqeverisjes 13 vjeçare. A ka raste të denoncimeve sa i përket këtij procesi? Atëherë. Për krime zgjedhore apo diçka tjetër? Atëherë. Unë kam thënë, kur kam hyrë në këtë garë, kam hyrë me bindjen e plotë për të marrë të gjitha masat që populli i Matit të votojë lirë. Është e pamundur, jo e pamundur, por i kam bërë gjitha përpjekjet e mia për komisioner në qendra votimi, edhe punonjës të administratës publike pranë qendrave të votimit janë problem gjithmonë. Nuk është problem vetëm atë, është problem gjithë Shqipërinë. A ka pasur raste evidente, keni konstatuar? Po, absolutisht, edhe unë. Keni Kam qenë denoncuar? prezent, kam qenë edhe unë prezent për kur kam konstatuar edhe grupet e punës mia, pjesë e shtabit elektoral, vëzhguesët tanë nëpër qendra votimi, është një problematik. A i keni e ka denoncuar heshur. këto raste? Atëherë unë kam stafin tim elektoral dhe për çdo rast që do të konstatohet shkelje të Kodit Zgjedhor të Republikës së Shqipërisë, normal që do ketë kallëzime. Deri në këtë moment e ka pasur ndonjë kallëzim? Unë thash edhe një herë, unë kam stafin tim elektoral. Unë kam Okej, informacionet e plota, kam indicie, do të shohim, fakti penal vërtetohet në forma tjera. Unë kam indicie, por një fakt e di shumë mirë, që të gjithë komisionerët në 47 qendrat e votimit janë punonjës të administratës bashkisë Mat dhe janë patronazhistë. Faleminderit. Gjithë mirat, kalofshi mirë.